Përshëndetje, shikues të nderuar dhe mirë se ju gjejmë me emisionin tonë dhe të juaj në Provita. Në Provita sonte do të flasim për smundjet më të shpeshta tek fëmijët në këtë kohë kur po e vërejmë se si dhe sa po ndryshojnë temperaturat. Thënë më saktë, jemi në dilemë se vallë këto temperaturat të cilat kohë më parë ishin minus 15 dhe tani brenda 2-3 javë ndryshuan në plus po aq 15, kemi shi, mot me vrënsira e kështu me radhë dhe më së shumti, siç po thon mjekët, po pësojnë fëmijët dhe të moshuarit, por këtë emision e do të ja kushtojmë mu më të vegjelve tanë, më të dashurve tanë. Do të flasim për fëmijët dhe problemet më të shpeshta në këtë kohë tek dhe për organizmin e fëmijëve. Në këtë temë do t'ju flet doktor Harkan Mehmedi, specializant në klinikën e pediatrisë këtu në Shkup, por gjithsesi edhe mjek në shtëpinë e shëndetit. Do të thotë, ju mund të na flitni, domethënë fillimisht doktor Harkan, jo vetëm për fëmijët, po thjesht në përgjithësi si po ndikojnë këto temperatura për organizmin e njeriut. Kemi apo jo probleme? Sparjarë mirë Rama dhe faleminderit për ftesën. Po, do më thonë, sikur për njerëzit e moshuar, ashtu edhe për fëmijët, këto ndryshime klimatike ndikojnë keq në organizëm, sikur dobësim të imunitetit që do të shkakton, do më thonë, deri infekcionit të ndryshme. Ashtu që këto ndryshime, do më thonë, prej minus 20 në plus 20 që ndodhën brenda disa ditve, e shtun ashtu edhe u frekventua më tepër spitali i fëmijëve, do më thonë, për shkak të numrit madh të sëmurve që vinë tek ne. Shtëpia e shëndetit trajton, do më thonë, zakonisht edhe më të rriturit, apo jo? Si që ndronë puna aty që pastaj ndalemi tek tema kyqe për emisionin e sot? Në shtëpinë e shëndetit, do më thonë, është institucion primar, ku fillimisht duhet drejtohen prindërit me fëmijët e tyre për trajtimin e tyre mos vinë, do më thonë, direkt në institucion terciar. Për atë shkak, do më thonë, niveli është ndarë, primar, sekundar dhe terciar. Kurse shumica e prindërve, do më thonë, e zgjedhin atë terciar, tuk e menduar se më shpejt do të kryen punë. Mirë po, gjdo herë, do më thonë, ato infekcionat më të leta duhet trajtohen sparjer të mjeku am, apo mjeku pediatr am, shka është i fëmijeve. Ashtu që ju sugjeroj që, do më thonë, mësta anashkallin në atë institucionin primar, por, do më thonë, ato infekcionat më të leta mund të trajtohen shumë lehtë, do më thonë, deri vetëm të mjeku familjar apo pediatri am që është. Ndoshta për të rriturit disi është më lehtë të ta pranojmë këtë dhe të trajtohemi tek shtëpitë e shëndetit ose të ndryshe në poliklinika ose në ordinancat e mjekëve të përgjithshëm, por kur kemi të bëjmë me fëmijë disi na kap paniku dhe më njëherë drejtohemi tek klinika universitare e smundjeve të fëmijëve. Aq më tepër doktor Harkan, edhe në orët e vona të mbrëmjes, kur është fluksi më i madh i fëmijëve, gjatë ditës apo gjatë... Fluksi më i madh, sigur se të të rriturit ashtu dhe të fëmijët, dhe më thonë, gjdo herë është gjatë mbrëmjes. Edhe pse simptomat fillojnë edhe gjatë ditës, mirë po paniku më i madh, kur i kap prindërit, si do mos ato prind që janë sparjer, dhe më thonë, ka në vetëm një fëmi, ato i kap më të i për paniku, për shkak se nuk dinë që të vajnë në orët e vona, s'kan me kënd të konsultohen dhe normal vinë gjithë, dhe më thonë, bashkohen në klinikën universitare. A tha që është rritur numri i fëmijëve të cilët kërkojnë ndihmë mjekësore tek klinika juaj. Doktor, cilat janë problemet më të shpeshta tani, siç tham, që po i shkaktojnë këto ndryshime klimatike? Këto ndryshime gjatë stinës vjeshtës dhe dimërt i kemi më tepër infeksionet e respiratore. Do të thonë, qofshin ato virusale apo bakteriale, më shumë ti atakojnë, do të thonë, infeksionet respiratore. Ashtu që në këtë kohë, do të thonë, shumica vinë me simptoma të ndryshme, kurse, do të thonë, e ka një emër, ato janë sëmundjet, do të thonë, infeksionet respiratore. Kemi, do të thonë, sëmundjet respiratore të sipërme dhe të po, do të thonë, zakonisht duket më së shumti janë ato të sipërme, po disi shumë shpejt, po kemi edhe probleme me Tek fëmijët më të vegjël, shumë më lehtë, do më thonë, kalon prej rrugëve të sipërme, infekcioni kalon në ato rrugë respiratore të poshtme. Dhe normal trajtimi është pak më i komplikuar, kur kalon vetëm se në rrugët e frymarrjes, do më thonë, në rrugët të poshtme. Ashtu që kur fillojnë vetëm se simptomat të sëmundjeve respiratore të sipërme, duhet të trajtohen sa më shpejt që mos të vjen puna deri tek zgjerimi i infekcionit, do më thonë, në rrugët e poshtme të frymarrjes. Për këtë mund të tregojmë që infekcionet
të rrugëve si për me mund të trajtohen edhe të mjeku am, më thonë ato nuk kërkojnë antibiotik me njëherë, për shkak se antibiotiku vetëm se e vështirëson punën, e zvoglon imunitetin dhe më thonë shërimi shkon më tepër, më gjatë. Eko, qka është për ju simptomi lehtë, doktor? Nga se për ne si prinder, po, qdo simptom do me thonë gjdo, problem në vete apo jo? Gjdo se mundja fillon me rjedhe të hundve, apo me temperatur, apo me një kolitje të lehtë. Kurse, do më thonë, vazhdon me kolitje intenzive dhe vështirësim, do më thonë, lodhje të fëmijës, mos dashje të hanë, do më thonë, të pinë, do më thonë, i duket gjithë shka e keqë e fëmijës dhe ai, do më thonë, dopsohet edhe imunitetit dhe organizmi në përgjithësi. Për ato raste, do më thonë, sa të fillon simptomet e para, qoftë rrjedhje hundëve, qoftë ndonjë temperaturë ulët, atëherë fillon, do më thonë, trajtimi me, do më thonë, fillim duhet pirë sa më tepër lëngjes, për shkak se 70% infeksioneve janë virusale dhe tek ato infeksione nuk ka nevojë përdorimi i antibiotikëve. Ashtu që përdorimi i lëngjeve, pushimi në ambient shtëpiak, si dhe, domethënë, hapi parë normal shkuarëtia me kohëm të konkludon a është infeksion bakterial apo infeksion virusal. Tek fëmijët, zakonisht sigurisht që përmend, ato janë virusale dhe nuk kërkojnë antibiotik. Për atë, shumica e prindërve kërkojnë që fëmijët e tyre të merë antibiotik. Mirë pa, është gabim i madh, për shkak se vetëm se vështirëson shërimin e fëmijëve. Se si ka 70% ato kalojnë pa antibiotik. Kurse tek të rriturit normal pak më ndryshe është ajo dhe ka nevojë ndoshta organizmi për antibiotik. Mirë, por fëmijët e kalojnë domethënë atë më lehtë dhe s'është nevojë më njëherë të fillohet me antibiotik, se shohim që ditë sotit se cili prind shka shkon në ambulant, hapi pa shka i thot mjekut, një antibiotik shkruma. Ajo është gabim i madh. Regull, thatë se për simptomet e lehta dhe gjithsesi për infekcionet virusale nuk përdoret antibiotiku, po është një problem tjetër, doktor, cilin e vërejmë edhe ne si qytetar të rëndom të, edhe si prinder edhe doshta dhe ju si mjek. Shpesher kemi simptomat të tila, të lehta, të cilat shpesojmë se i kalojmë për 3 deri në 7 dit, por shpesher edhe po komplikohet situata. Edhe ndoshta duke dashur të ikim këti komplikimi, prinderit të kërkojnë antibiotik, jo që e arsyetojmë në asnjë mënyrë, nga se mjeku është ai i cili duhet të jap apo jo antibiotik, sidomos tek infekcionet virusale, por na i sharoni atëherë si po ndodh që fëmijat mos ketë asgjë ose është një infekcion i lehtë, do kaloj dhe pastaj po përfundon në klinik, doktor. Po, shumica e fëmijëve në spital apo shumica, besoj se nuk jam gabim. Ka raste, domethënë të tilla, mirë po ato janë shumë të rralla. Ashtu që shumica e fëmijëve, domethënë orët e para sa të fillon temperaturë, minjerë vrapojnë në klinik apo të mjeku ama, është gjë normale. Mirë po, organizmi ti duhet 24 orë që të zhvillon simptomet e para dhe i duhet organizmi vetë të lufton me infekcionin, nuk është puna vetëm me fillu me barna. Më thonë, duhet njerë organizmi të lufton me atë sëmundje, që ka rase që shumë të në raseve vetëm se e fiton sëmundjen, mirë po, i duhet kohë. Ashtu që shumë shtete, qofshin evropiane, po kudo qofë, do më thonë, 5 ditë e para nuk japin bilas paracetamol, si kështë ka japin na për temperaturë, ata nuk e japin, përshkak se lejojnë që organizmi vetë të lufton me ato smundje. Kurse pas ditës 5, vetëm se nëse vazhdon infekcioni, atëherë do më thonë, bëhet fjalë për infekcion më të komplikum dhe kërkon trajtim. Ashtu që nuk them që ato mos të filloj me barna, mirë po duhet të ndjekën të mjeku am më shpesh që të shofin a ka përmjestin së mundja apo vazhdon më kesh, nëse vështirësohet normal që kërkon trajtim më të veçantë. Kurse ka raste, do më thonë, kur fëmija vetëse lodhet tepër, atër normal kërkon hospitalizim, se ndryshe mjekohet në spital, ndryshe në shtëpi. Cila moshe fëmijëve është më e prekur? Ata parashkollor, foshnjët apo fëmijët shkollës fillore? Më të prekurit janë fëmijët parashkollorë, për shkak se ato që, sidomos fëmijët të cilët qëndrojnë në qerdhe, ato janë një ndër më të prekurit, për shkak se një fëmijë me qenë në grup i sëmurë, sëmurën të gjithë fëmijët. Dhe atë infekcion e bartë të vllau ose motra në shtëpi, nëse është më i vogël, nëse është më i madh normal, imunitetin pak më të fortë ka, mirë po ashtu ajo shkon si rreth, domethënë sëmurët një fëmijë dhe ja bën virusin në shtëpi tjetrit fëmijë. Ashtu që, më thonë, prindërit të cilët i kanë fëmijët e sëmur, është mirë që ti trajtojnë në shtëpi, mos i dërgojnë në qerë dhe përshkak se vetëm se i infektojnë edhe fëmijët tjerë.
Çka me fëmijët që janë në shkollë të këtër? Sa ata janë të rizikuar? Sa ata po kërkojnë ndihmë mjekësore dhe zakonisht janë me smundje më të lehta infektive apo? Te fëmijët më të mëdhej normal, ato kërkim në spital universitar është numri më i ulët, sepse vetëm se kanë marrë një rend dhe e dinë se si trajtohen, dhe janë, domethënë, infeksionet janë edhe më të rralla tek ta, se janë pak, domethënë, mbajnë higjienën personale, domethënë larja e durrëve është një ndër kushtet kryesore të mos infektimit njerëzve, kurse kur shohin ndonjë fëmijë, ndonjë shok flasës që është i sëmurë, ndoshta nuk i afrohen për atë rast, edhe e anashkalojnë atë periudhë kur me anë të kontaktit ato e marrin infeksionin, ato e dinë që është i sëmurë dhe normal pak largohen, ndërsa mos t'i kapë edhe ato, për atë edhe ato i shpëtojnë atyve rase. Si ndoshta janë pakës më të informuar se nëse kemi të bëjmë me grip, mund të infektojmë edhe ndoshta këtu keni drejt, ndoshta din pak më tepër për të prevenohen. Nga ana tjetër, doktor, kemi edhe smundjet e poshtme respiratore, që do të thotë probleme pak më serioze. Ju po thoni se është shtuar numri i fëmijëve, një gjë edhe unë po e konfirmoj, nga se shumë fëmijë, domethënë, që i njoh, madje mund të themi edhe janë më veç të prekur, domethënë, me bronkopneumoni, me lloje të ndryshme të këtilla probleme, domethënë, me mushkri si rezultat i viruseve dhe bakterieve. Cilat janë ato probleme shëndetësore më të shpeshta në këtë fush? Kur vetëm mjeku am kur e konkludon se infeksioni vetëm se ka kaluar në rrugët e poshtme, ai sugjeron, domethënë, në institucion sekondar apo terciar. Dhe ato normal që kur vinte na, kur shohim që ka vetëm se janë prekur edhe mushkrit për infeksionit, atër ne normal që i hospitalizojmë ata dhe fillojmë me terapi, qoftë ajo me antibiotik apo me çka është e nevojshme, do më thonë dash, qoftë me kortiko për lirimin e frymarjes më të lehtë, se ka do më thonë vinë fëmijë me frymarje të vështirësume, që është pak problem pak më i madh, mirë po gjithë ato sanohen për një kohë të shkurë, do më thonë, për atë është ekziston edhe kjo institucion terciar, do më thonë për shërimin e fëmijëve me sëmundje më të rënda. Për atë i apelojmë edhe prindit që kur vjen puna deri në këtë nivel, atëherë shkohet në institucion terciar, jo për, do më thonë, për një grip të lehtë, grip, e kështë atonë virus, i cili mund të trajtohet edhe në shtëpi. Mirë po, kur kalon vetëm një afat, një javor, nuk ka përmjësim dhe vetëm kësot situata, atëherë vjen puna për, do më thonë, që vjen fëmiju në deri në institucion terciar. Mirë, doktor, nëse nuk gaboj, kemi, do me thënë, edhe orë të caktuara, kur mund të presim, do me thënë, të ullet, apo të ngjitet temperatura. Nëse në mënyrë të konstantë nuk zbret temperatura, atëherë si do i kishit sugjeruar, apo jo se kemi laqet të cilat i për nga prej 4 deri në 6 orë, dhe në atë kohë, deri sa ndikon edhe i laqi, nuk duhet ketë fëmija temperaturë, por kemi raste kur temperatura absolut nuk zbret tek fëmija të qoftë edhe me ilaçe kundër temperaturës. A do të thotë kjo se kemi të bëjmë ndoshta edhe me problem më serioz, apo? Normal, ka infeksione të cilat temperatura nuk zbret aq shpejt, i ka nevojë organizmi edhe pas dhënjes së sirupit që është për temperaturë tek fëmijët. Mirë po, në ato raste, domethënë, ne ju shpjegojmë prindërve mënyrën se si të arrin deri te zbritja e asaj temperature për kohë të caktuar, derisa të vjen koha për me dhonë sirupin. Dhe në ekziston, do më thonë, një dush, e cili, do më thonë, ju spjegohet prindërve. Në shpjegoni dhe neve ju lukë, se për mes këti emisioni do ju ndëgjojnë. Normal, do më thonë, bëhet dush fëmijëve me ujë të vokët, e cili nuk do tjetë shumë i ftof, mirë po tjetë pak më i ullët se temperatura e trupit, dhe do më thonë, prej qafës trupi lahët, dhe atëherë fitojmë, do më thonë, një zbritje të temperaturës në organizëm. Kurse ka raste edhe, do më thonë, që përzijet, do më thonë, alkoholi me ujë, do më thonë, 50-50 në raport, dhe normal trupi prej qafës dhe poshtë lahët me atë ujë, dhe vjen dhe... Alkoholi në barnatora, po, 70%, jo, 70% medicinal, që ka shalë alkoholi. Ju lutem, pak e detajet, na i... Normal, mirë, po, ne edhim se qëfar duhet për atë edhe mënyrë më të lehtë, po. Regull? Dhe në këtë rast, domethënë, fitojmë zbritje temperaturës për 2 deri 3 gradë dhe normal pak zgjat edhe pak më tepër, për shkak se ndikimi është pak më i gjatë dhe normal vjen koha për sirupin, atë jepet sirupi dhe vazhdon 4 deri 6 orë më sket. Çka thoni ju për çështjen e lëryrjes së çorapave me uthull?
vendosjen e patateve në poshtë këmbëve, kështu me sigurisht i keni parë këto dhe e ndjeni atë aromën ku të vinë fëmijët. Normal, po. Ndikojnë këto, doktor, apo jo, ose ju jeni... Ka raste që ndikojnë, mirë po, këto janë vetëse mënyra populore. Do më thonë, për para dhe të na, kanë bo ashtu që kur ka qenë niveli me julet i dizë, do më thonë, për këto raste, mirë po, ka edhe ditë sotit që përdorën ato. Të ndonjë familje ka efekte, të dikush nuk ka efekt, mirë po nuk janë të preferume. Për atë arsye janë, po, nuk i sugjeroni atë. Për atë arsye janë të bom sirupët edhe këto mënyrë të tjera të cilët e zbresin temperaturën. Dalemi një çik tek kokdhimbje, doktor. Jo vetëm temperatura, kemi fëmijë që ditëve të fundit po ankohen edhe nga kokdhimbjet. Ndryshimi i kohës, tepër, domethënë dallimi i temperaturave shkakton edhe kokdhimbje, të cilat zgjasin me ditë dhe normali preokupon prindërit. Për atë arsye i përnë, domethënë vetëm në këto rast i përnë vetëm sirup për dhimbje që janë, domethënë ibuprofen apo ndonjë sirup tjetër. Dhe shash, ajo është mënyra vetëm, domethënë nuk ka nevojë prindërit preokupohen, bëjnë incizime të cilat janë tepër më të rrezikshme për fëmijën, sepse ato janë kokdhimbje të cilat janë shkaktuar për ndryshimin e kohës apo për ndonjë virusit që i ka kap, dhe normal ato shkojnë edhe me kokdhimbje. Për atë s'ka nevojë më bë panikë tepërt. Kurse ato kalojnë për shembull për 1 deri 3-4 ditë. Kurse kokdhimbjet që zgjasin më tepër se një muaj vetëm ose atëherë duhet neglizhohen prindërit dhe të bëjnë kontrollime më serioze. Më specifike, po. Shkojmë tek infeksionet bakteriale, dallim i madh apo jo? Tepër. Infeksionet virusale. Do të them sa janë tani ato të shpeshta, më mërmendja që edhe këto janë tani të shpeshta, se patëm edhe periudha kur fëmijët dilnin jashtë. Dhe normal, jasë ne vetë nuk e dim tani si do jetë koha pas disa ditë, normal. Që të dim edhe, dhe me thonë, ta analizojmë gjendje për shemull, po patëm ndryshim temperaturave mjaftë shumë, po. Pam edhe fëmijët jashtë, i shofim edhe fëmijët jashtë, e kështu me ratë. Tek fëmijët, infekcionet zakonisht janë virusale, mirë po ka raste, kur janë edhe bakteriale, ashtu që, dhe me thonë, prindi, për të ditur se është infekcioni virusal apo bakterial, ai ka nevojë që të bëjë, domethënë një pasqyrë të gjakut. Në anë pasqyrës gjakut do të dihet, domethënë a është infekcioni virusal apo bakterial. Dhe pas asaj pasqyre, domethënë edhe hipet edhe terapia. Infekcion bakterial pa antibiotik nuk ka shërim. Domethënë ai mund zgjatet prolongohet sadoqoftë, mirë po pa filluar me antibiotik, ai infekcion nuk kalon. Kurse kemi raste që vin prindet 2-3 ditë pas dhënjes së antibiotikut, thotë ende nuk ka shëru. Domthonë ka raste që 3 deri 4 ditë vetë antibiotiki nuk e jep domethënë efektin e dëshiruar për shkak se i nevojitet kohë derisa të reagon në atë sëmundje që ka fëmija. Tek fëmija domethënë deri në moshën parashkollore këto infeksione janë shumë të rralla, ekstrem të rralla, ashtu që zakonisht janë viruse, kurse të më të rriturit, domethënë moshës shkollore, atëherë vetëm se fillojnë këto infeksione, dhe domethënë trajtimi i tyre. A ka arsye pse? Pa arsye janë se organizmi i fëmijës është me imunitet më të dobët dhe normal virusi i lehtë mund të atakon dhe fëmijës sëmurët, kurse ja fëmijët shkollorë që janë, kanë imunitetin pak më të fort dhe normal ato viruset e lehta nuk mund të deportojnë deri te ta dhe nuk mund të shkaktojnë sëmundje. Kurse bakteriet po. Atëherë na tregoni këtu cila ose cili infeksion është më i rrezikshëm, doktor, ai virusal apo bakterial? Më të rrezikshëm janë bakterial, mirë po nuk duhet, domethënë, bëjmë diferencim tepër për shkak se dinë edhe këto infeksione virusale të japin komplikime të rënda, saqë duhen të përdoren edhe antivirostatikat. Disa nga problemet shëndetësore të cilat i shkaktojnë këto viruse bakteriale, doktor, pak më detajisht na informoni, ju lutem. Megjithatë, domethënë kemi nevojë për disa sqarime shtesë apo jo? Po, çdo herë domethënë tek infeksionet bakteriale përveç pasqyrës gjakut që duhet bëhet, duhet bëjmë domethënë edhe kontroll te mjekuam, domethënë që a ka përmirësim ajo infekcion apo qoftë bakterial apo virusal. Në qoftë se nuk ka, domethënë, shifet variant ose ndryshim të antibiotikut, për shkak se ka analizat posaçme që duhet bën edhe për bakterie të ndryshme. Secila bakterie ka antibiotikën e vet e cili mund ta shkatron atë bakterie që e ka sulmuar organizmin. Ashtu që nëse bën edhe ato
kur vin tek na bën ato analize më specifike të shifet se cili bakteria apo cili virus e ka atakuar organizmin. Shpeshherë domethënë janë të në të sëmundje atakon sistemi respirator, ashtu që fëmijët vinë me një kollitje të rëndë, vështirësi në frymarrje, shpesh erdhe me temperatur të gjatë, domethënë disa ditë para fillimit të kollitjes. Këto janë simptomat më të shpeshta që përballemi ne në klinik. Shpesh po dëgjojmë se shumë prindër i dërgojnë fëmijët për inhalim, madje edhe te mjeku am, shpesh herë edhe i bëjnë edhe në shtëpi për të lehtësuar frymarrjen, shpesh herë me antibiotik, shpesh herë pa antibiotik. Si do i kishit komentuar këtë, doktor? Inhalimi vetëm me ujë fiziologjik nuk është aq i rrezikshëm ose i dëmshëm. Dhe mund të praktikohet edhe në kushte shtëpiake. Mirë po, inhalimi me kortikosteroide, domethënë unë preferoj të bëhet vetëm në institucion shëndetësor, për shkak se dozimi i atij kortikosteroidit, domethënë në nivel shumë të vogël, mund të bënë dëm më të madh. Ashtu që ato dozime duhet të bëhen vetëm në shtëpi të shëndetit apo në institucionet shëndetësore, jo në kushte shtëpiake, se shumë prindër vetëm se i dozojnë vetë, mirë po ne nuk e dim se ai sa vendos prej atij mjetit të cilit bën për inhalim, ashtu që nevoja më e madhe është të bëhen në institucion shëndetësor, jo në shtëpi. Edhe ju bëj apel gjithë prindërve mos provojnë në shtëpi të eksperimentojnë me kështu inhalime. Edhe për kundër rekomandimeve të mjekut, të recetën që e kanë me miligrame, gjitha ato, doktor, se shpesher po, dhe me thonë, po, edukohen tash edhe prinderit, po, egzistojnë edhe aparatet të ndryshme të cilat të mund të blien dhe konsultime mjekun, po praktikohen edhe në shtu. Mjek zakonisht japin në rekomandit për ujë fiziologjik, kurse për këto tjere, dhe me thonë, japin receptën me ble ampullën që me bo inhalimin, ndështë në atë institucion nuk ka dhe normal që kërkojnë blijet për ta kryet atë inhalim të mjeku. Kurse vetë, zbesoj që ndo një mjeki i thot me bo inhalim me kortikosteroid apo diçka tjetër në thonë në shtëpi prindërve. Kushte shtëpia, po. Në aspekt të problemeve bakteriale, do me thonë, cilat dhe këshin qenë ato smundje ose diagnoza më të rezikshme për fëmijet. Kemi shumë fëmijë të cilët shumë shpesh herë sëmurën, shumë shpesh herë vizitojnë spitalet, po edhe qëndrojnë dhe konsumojnë pothuajse nga 2-3 herë në muaj antibiotik. Ose gjatë gjithë kohës janë disi me antibiotik. Vetëm ceki diçka edhe te inhalimet. Domethënë inhalimet bën te fëmijët të cilët kanë vështirësi në frymarrje, nuk bën inhalimet tek fëmijët të cilët janë të mbushur me sekret. Domethënë fëmia shifet kur ka sekret në hund, atë raste nuk bëhet inhalimi për shkak se vetëm atë për e vështirëson punën e frymarrjes dhe sekreti çka lirohet aty mund të shkonë në rrugët e poshtme të frymarrjes dhe mund të bëjë problem më të madh. Domethënë për ato inhalime duhet vendos mjeku, jo prindërit ka marrë për inhalim. Domethënë prindi vjen vetë edhe e din ka raste po, kemi marrë për inhalim. Siç ju kemi ftuar në këtë emision se po dëgjojmë edhe për rastet të këtyra. Andaj doktor, është e rrugës që gjithçka që mendoni se është një informacion i mirë për edukimin e prindërve, po edhe për neve të gjithëve, mund ta sharroni ja edhe këtë rast konkret domethënë. Për atë desha e cejka pak më vonë, tash ka një trend i ri inhalim, dhe më thonë, mendojnë se me atë inhalim do të zgjidhet gjithë shka dhe edhe së mundja do të kalon mrenda natës, mirë po atë inhalime do të vendosë mjeku a ka nevoj apo jo, dhe më thonë, pas kontrolit, pas ekzaminimit, dhe më thonë, du të shef mjeku a ka nevoj për antibiotik apo jo, nëse nuk ka nevoj, a inhalim si ndryshon asgjë fëmijët, vetëm se e maltreton se ka fëmijë që nuk i dëshirojnë ato maska në fytyrë, ashtu që do të thonë e lehtëson procedurën fëmijës, se jo me vështirësu, pse dëshira e prindut e ka me bën inhalim. Do të thonë ato inhalime duhet vendos mjeku ka ose nuk ka nevojë. Çfarë me ato raste që shpesh fëmijët përfundojnë në spitalet? Asi raste. Është e vërtetë se nëse një herë më veç kap një bronhit ose një bronkopneumoni, ai fëmijë shpesh herë dhe një komë të gjatë derisa të fitojë imunitet do të lëngojë nga ato. Nuk do të thotë ajo, mirë po rastet që vinë më tepër në klinikë janë përdorimi i antibiotikëve pa nevojë. Domethënë ato raste kur fëmija ka virus dhe ne i japim antibiotik, ai vetëm se ja ul imunitetin dhe normal mund ta bje punën që më ardhë edhe në spital. Kurse fëmijët të cilët këto viruse i kalojnë pa antibiotik, janë më të shëndetshëm dhe normal më rrallë sëmuren.
për shkak se organizmi vetëm se ka luftuar një herë atë virus dhe kur atakon për dytë herë virusi, vetëm se një dhe ende më lehtë e atakon. Kurse fëmijët të cilët përdorin antibiotike, më thonë, janë fëmijët të cilët më shpesh së muren dhe më më thonë që më shpesh edhe vinë në klinik në për hospitalizim. Cilës moshë janë mëse shumë të fëmijë që duhet dhe shtrije në spital? Prej lindjes deri në moshën parashkollore janë më tepër, kurse prej klasës parë deri klasën 4-5 janë pak më rallë. Në të rallë janë. Po. Edhe një problem në vete, për cilën mjaft prinder, do me thënë, i ka paniku kur mund të shofin se, ose i a kanë frikë dehidrimit nga temperatura e lartë, nga të vjedhurat e kështu me radhë. Çfarë do këshirë të në këtë drejtim? Tash, desha dalë edhe të infekcionet e sistemit tretës, do me thënë, gjithashtu, sikur që janë ato respiratore, kemi edhe infekcionet të sistemit tretës dhe sistemit urinar. Sistemit urinar janë pak më të ralla dhe janë më specifike, ashtu që dalohen shumë lehtë, kurse të sistemit tretës, më thonë, zakonisht, këto viruse kapin gjatë kohës së verës, kur janë temperaturët e larta dhe kur atakojnë viruse vetëm se fëmijët nuk dojnë as të hanë, as të pinë. Dhe normal, me temperaturët edhe më të lartë të fëmijës, vetëm se fëmija fillon të dehidronë. Ashtu që prindërit duhen me më angazhu pak më tepër në këto çështje dhe ti gjejnë mënyrë se si ti bindin ato të pinë diçka, infuzion, domethënë infuzion oral, domethënë kemi infuzion oral të cilat janë të ndryshëm firmave të ndryshme të cilat s'ka nevojë ato. Jo, normal, po edhe as në klinikë nuk përmenden, mirë po ekzistojnë domethënë disa infuzione orale të cilat mund të jepen edhe në kushte shtëpiake dhe fëmiu rehidratohet. Mos vin domethënë puna çdo herë me ardhmë në klinikë me marr infuzion, për shkak se ajo është vetëm se edhe maltretim për fëmiun kur të shpohet apo diçka, domethënë ajo i jep trauma shtesë. Kurse gjatë kohës verës, këto infekcionet respiratore janë pak më të ralla, kurse sistemi tretës, do më thonë, janë edhe gjatë dimrit edhe gjatë verës aktuale. Qoftë do njëherë ushqim që janë jo mirë të pregaditur, qoftë prej kontaktve, do më thonë, infekcionet virale vetëm me kontakt, fëmi, ato përqohen dhe, do më thonë, i sëmurja përqohen të shëndoshit shumë letë. Ashtu që këto infekcione duhen të trajtohen në mënyrë në kushte shtëpiake. Mos vje puna për infuzione kur nuk ka nevojë. Do të thonë fëmiu i dehidrum kur vetëm kur është i lodhur, atëherë mund ta quajmë dehidrum. Kurse ka fëmijë vin në spital ka dehidruar, fëmiu lodh aty. E shef që nuk është, domethënë në atë gjendje që pranon infuzion. Rregull doktor, po mos harroni se edhe nuk mund të presin neve që të pik fëmia ose të rrezohet fëmia dhe pastaj. Po, domethënë kur prindja është ai që e njeh fëmijën më së miri. Domthonë kur të shef simptomet që fëmiu nuk pin, nuk han, ai domthonë edin që mund të dehidron. Dhe në ato raste do të fillon me infuzion oral. Mos ta vjen punën që të vjen fëmiu të pranon infuzion, domthonë parenteral, domthonë me infuzion që ipët, po. Në ato raste domthonë prindja është ai i cili e shef fëmiun kur fillon të mos haj apo mos pi. Dhe këto raste është me rëndësi që fëmijët kur janë në infekcion është me rëndësi se ka shumë prindë ankon nuk hanë. Nuk është me rëndësi aq harja sa është me rëndësi pirja e lëngjeve. Në këto raste me anë të lëngjeve më shpejt lirohen prej çdo infeksionit. Po paraqet kohëve të fundit problem në vete, doktor. E dini se fëmijët janë mas pijeve të gazuara dhe nuk dëgjojnë. Ne kemi fëmijët më të lashtuar apo jo? Kemi lëngje të ndryshme të cilat gjoja se edhe janë natyrale, por ne mund ta dim sa mund të jenë ato të vlera natyrale dhe shpeshherë fëmijët i ushqejmë ose të ndryshe u japim lëngje ndoshta edhe pa nevojë ose të cilat ndoshta mund t'i bëjnë edhe dëm për shëndetin. Edhe nga ana tjetër sa është e vërtetë që edhe sikur të mos konsumojmë lëngje uji, konsumimi i ujit do të jetë i mjaftueshëm. Konsumimi i ujit është numër 1 dhe i pazavendësueshëm në këtë rast. Mirë, po unë personalisht nuk i preferoj as lëngjet e gazuara, mirë po as lëngjet që blihen të pagazuara që janë natyrale, jo natyrale, thonë mënyra më e mirë. Përqindja janë vetëm numrat, besoj që ka diçka të vërtetë aty. Sipas meje, unë flas në emër personal, domethënë fëmiu më i miri është që qysh në moshën më
kur fillon vetëm se të han, domethënë është mirë që të përgatitet prej pemëve dhe perimeve, jo të vlera. Domethënë ato që janë të prej pemëve dhe perimeve janë të pazavendësueshme. Nuk mund të zavendëson asnjë lëng që shitet në dyqanet tona. Ashtu që uji është I domosdoshëm për organizmin, ashtu kur ka raste dehidrimeve, uji sa më tepër pihet aq më mirë. Teresa, biseduam u kujtua edhe një pyetje të cilën shpesh herë e dëgjoj nga persona të ndryshëm, kur një fëmijë ka temperaturë pa marrë parasysh ka të bëjë me infekcion bakterial virusal, duhet apo jo të konsumuar qumsht, apo ndoshta duhet një farë lloj diete? Këto zakonisht pak informacionin e ke pak si të gabum, se në raste kur ka një infekcion të sistemit tretës nuk duhet konsumuar qumsht. Mirë po, kur ka fëmiju temperaturë nuk lun rol, a është qumsht me rëndësi është lang tjetë. Kurse kur ka infekcion të sistemit tretës, për shkak se mund vjen dhe vështirësim të luksit dhe për atë sugjerohet të mos konsumohet një periudhë të shkurt qumshtit, derisa të stabilizohet funksionimi I sistemit tretës. Pak më tepër në këtë kontekst na sharoni doktor? Po, do të thonë qumshti vetëm se e tregoj, do të thonë e vështirëson punën e sistemit tretës dhe për atë do të thonë ka nevojë që disa ditë, themi 2 deri 3 ditë mos konsumohet derisa të stabilizohet mirë, por tek fëmijët e vegjël të cilët pinë vetëm qumsht, të ato është e domosdoshme, do të thonë në ato raste s'kemi tjetër zgjidhje. Kurse te fëmijët më të rritur që mund të pinë edhe tjera lëndë atë ju sugjerohet. Mirë, sharuar këtë dilemë se kur kemi temperaturë nuk duhet të konsumojmë qumsht, nga se shpeshherë më parashtrojnë këtë pyetje duke menduar se duke ditur se un kam kontakte me mjekët dhe nuk dinja them drejtën një rastisht edhe ju pyeta këtë drejtje. Për këto infekcione, çfarë do kishit të shtuar që ta rëmbullaksojmë këtë pjesë, pastaj edhe një çik ti prekim edhe infekcionet e traktit? Në fakt, infekcionet urinare. Për këto, do të thoni, mundom të sqarojmë pak më lehtë që edhe shikuesit të kuptojnë dhe mos vrapojmë pas çdo infekcionit, vrapojmë deri te institucioni terciar. Do të thonë, s'pari herë ju sqarohet të shkojnë te mjeku am. Do të thonë, sa të fillojnë simptomat, se simptomat fillojnë ditën, mirëpo neve çdo na vjen të tregojnë çfarë filloi. Mirëpo ato fillojnë gjatë ditës dhe I shohin se fëmia vetë kur fillon ndonjë ndryshim, është mirë që të konsultohet mjeku am. Doktor, edhe gjatë fundjavës fëmijët smuren shumë shpesh. Dhe atëherë shumë është vetëm zakonisht. Dhe ju jetë Po, mirë, për ato raste po, për ato raste domethënë aty tene e kam fëmijë gjatë fundjavës çdo herë kurse kemi mjekun am në ndrim, na smuren. Në ato raste domethënë ka kujdestari 24 orë në klinikën e fëmijëve dhe në ato raste normal trajtohen pa problem. Mirë, po gjatë javës ku ekziston mjeku am dhe normal që atje mund trajtohen, mos të bëjmë panik, për atë e kam fjalën që mos bëjmë panik prindërit, kurse infekcion mund trajtohet lehtë. Doktor, infekcionet si pas mjekve zakonisht, edhe ato edhe këto mund t'jenë të lehta dhe shërohen shumë shpesh, por shumë shpejt, por me të vërtet kemi edhe probleme ose diagnoze mjaft të rënda, cila do I kishit theksuar? Po, stash... Në mështë I bëjmë edhe ka që është jetë lejtë? Normal, gjdo gjë fillon si lejtë, pastaj mund këtë edhe në barim pa dëshiruar, ashtë që është me rëndësi, do më thonë, prej fillim prindërit e marrin atë si me seriozitet, mirë po, kur kalon lejtë, do më thonë, ato janë të gëzuar, mirë po, ka rase që përfundojnë në spitalet dhe ka shërimi mund zgjate me muaj, ashtë që në ato rase zakonisht janë të sistemit frimarjes, kemi raste, do të thonë janë sëmundje të cilat janë edhe që I kanë edhe prej lindjes, do të thonë ato fëmijë mund të kenë probleme edhe më gjatë jetës. Mirë po, sëse sëmundje ka vetëm se terapinë e vetë, dhe ato fëmijë ndash të sëmundje të rralla, ndash të këto, do të thonë kanë terapi të cilën vazhdimisht e marrin dhe nuk kanë probleme, vazhdojnë një jetë normale. Edhe një dilemë ju kisha lutur doktor të na sqaroni nga se jeni specializant në klinikën e pediatrisë dhe jo rallë mund t'ju shohim aty, do të thonë duke I trajtuar fëmijët. Në cilat raste prindërit duhet të dërgoj fëmijën në klinikën e sëmundjeve infektive? E në cilat raste te klinika juaj apo zakonisht sugjerohet që fillimisht te klinika juaj e ndoshta ju pastaj e bëni ndarje. Është mirë të cekët se fëmijët të cilët kanë simptomet me temperaturë, vjellje dhe jashtëshitje, domethënë ato janë për trajtim në klinikën infektive.
kurse nëse ka vetëm vjellje, nuk ka temperaturë, nuk ka jashtëqitje, domethënë ato raste kur janë këto simptome veçmas, atëherë domethënë janë për tek ne. Kurse kur janë tre simptome bashkë, temperaturë, me vjellje dhe jashtëqitje, domethënë fëmijët mbi moshën 6 mujore trajtohen në klinikën infektive. Unë kisha dash të ceki një sëmundje, po është një gjendje të cilët prindërit i preokupon tepër, ato janë konvulsionet febrile, cilët ndodhin deri në moshën parashkollore. A i bia jo pak në shërëmi? Në popullat janë të njohëra si gërqet, që i kapin fëmijë. Do më thonë, ajo është një pamje shumë e keqe për prindërit, dhe në atë moment, do më thonë, prindi nuk din edhe që të bënë dhe normal e thirë ndimën e shpejt. Mirë po pas konvulsioneve të para, vetëm se pas pranimit në spital, aty vijës qarohet e gjithë procedura se si duhet veprojnë dhe çka duhet, domethënë, bëjnë me atë fëmijë. Në atë rast e mund t'ju shpjegojmë që fëmia kur të fillon konvulsioni, duhet kthehet në anën neutrale apo anash dhe t'i jepet, domethënë, diazepam që janë supozitoria dhe ndodhet në mënyrë rektale dhe fillon fëmiu të qetësohet dhe atëherë duhet ta bin në spital. Nuk duhet të presin derisa të vjen dima e shpejt, po duhet, do të thonë, vetëm këto ngërçe këto. Këto i shkakton edhe infeksionet virusale. Do të thonë fëmia para se të marrë infekt, trudi i fëmijëve nuk është aq i zhvilluar, do në kohën e fundit kemi raste më tepër se para disa viteve. Dhe këto raste domethënë kanë filluar të shpeshtohen, ashtu që trudi i fëmijëve deri moshën parashkollore nuk është i zhvilluar aq tepër, saqë kur infekton ndonjë virus, ai nuk din ç'të bën dhe normal do të jep këto simptome sikur që janë të konvulsionet febrile. Janë ato të rrezikshme? Për pamje në njerëz, po. Domethënë kur e shef fëmijën se si dridhet dhe del dhe shkon prej goje, domethënë ato raste janë tepër, domethënë fëmiu i fikson syt dhe si një farë lloj epilepsie, po i kundërtan nuk mund të jetë po simptomet janë ashtu siç. Ato nëse fillojnë moshën e re dhe nëse vazhdojnë pas moshës 5 vjeçare, ato vetëm se duhet të trajtohen në neurolog. Kurse po, duhet të kanë edhe trajtim pas moshës 5 vjeçare, vetëm se nëse përsëriten, atëherë ato kërkojnë trajtim, domethënë një si epilepsie. Kurse deri në moshën 5 vjeçare janë, domethënë, sipas neurologëve janë normale të paraqiten, se nuk ka nevojë të bëjnë panik prindërit. Mirë, po nëse vazhdojnë ato pas moshës 5 vjeçare, edhe pse shumica e rasteve, po. Shumica, po. Në ato raste, domethënë, e kanë fjalën që ta dinë si të intervenojnë në këto raste që mos preokupohen tepër, se ka raste që edhe prindi, domethënë, i vjetë të fikët kur shef kësi raste, frigohet, zdin që të bëjnë, dhe ndërsa të vjen ndima e shpejt, ato mund të reagojnë vetë dhe ashtu që të dërgojnë fëmijën pastaj në spital. Kurse, për atë arsye dhe spjegohet mënyrën se si të veprojnë prindit, mos të vje puna deri te komplikim më i vështirë. Doktor, parez më herët përmendet edhe infekcionit urinare, thatë se nuk janë shumë të shpeshta, dhe janë më të për specifike. Po, me të vërtet janë specifike edhe shpeshherë edhe ne mund t'i dalojmë, si prindem, do me thënë, ato përmes... Nuk është rënd të, ato nuk është rënd të diagnostifikohen, për shkak se fëmiu vetë i tregon simptomet e para. Gjatë urinimit, ka ose dhembje, ose djegje, ose i dhemë fundi i barkë, do më thonë ato vetëm se në qojnë të mendojmë të infekcionet urinare. Dhe me një urin të thjesht, ne, do më thonë, një analizë të urinës thjesht, mund të verifikohet se është infekcion urinar apo jo. Dhe tek ato, do më thonë, fillohet zakonisht me antibiotik, për shkak se antibiotikët janë ka, domethënë antibiotik specifik për infeksione urinare dhe për 2 deri 3 ditë ato infeksione vetëm se sanohen. Por ato gjithsesi duhet të trajtohen apo jo? Normal, po. Janë të shpeshta? Varet edhe prej fëmijëve. Domethënë ka fëmijë ftofje zakonisht. Domethënë ka fëmijë të cilët nuk kujdesen ku ulen, si ulen, domethënë ato ftofjet gjatë kohës dimrit zakonisht janë më tepër. Ku fëmijët marrin ndonjë infeksion dhe normal ajo simptomat i ka specifike, ashtu që nuk ka gjasa të huçet diçka atje. Ka fëmijë domethënë që urinojnë edhe gjak, domethënë atëherë prindërit më tepër, po, atëherë prindërit më tepër preokupohen, mirë po edhe ajo është domethënë në nivel të infeksionit, domethënë ka ndonjë infeksion dhe trajtohen edhe me antibiotik. Kurse ka fëmijë edhe me gurë në rrugët urinare, ato trajtohen vetëm në spital, po.
Po, po këto janë temat tjera për cilat besoj se do të kemi njerë dhe do jeni në emisionin tonë provita drejt për drejt me linja telefonike, po kësaj radhe dhe me thënë do e bëjmë për shkak të kushteve apo jo momentale, ashtu na doli ky realizimi këti emisioni. Tek infekcionet më mërmenja pak shumë i përmendëm. Ju punoni në shtëpinë e shëndetit dhe deshët të ndani ca minuta për rëndësinë e vaksinimit gjë për cilën do me thënë e dim gjithë se parandalon shumë smundje të ndryshme, por kove të fundit shumë prinder janë në dilemë se duhet apo jo të vaksinohen, ma gjithë kemi të atit që nuk i vaksinohen fëmijet për x, x, aksyje të tyre. Si e kishit komentuar këtë qështë? Unë, së pari herë, si pas mendimit tim, mendoj që vaksinat janë zbulimi mëj madhë që është bërë në mjekësi. Për shkak se para fillimit të vaksinimit, ka sëmundje që janë, në thonë, sëmundje infektive të cilët kanë pas edhe mbarim fatal. Në thonë, ka pas shumë fëmi të cilët ende pa fillu jetën e tyre, kanë mbaruar me vdekja, po me sëmundje të cilët nuk kanë shërim. Kisha përmend për shembull disa sëmundje të cilët nuk ekzistojnë edhe as terapi, siç është polimieliti, i cili është me paralizë përjetshme. Dhe me anë të vaksinimit, kjo sëmundje vetëm se është shërënjosur prej vendit tonë dhe prej shumë vendeve tjera. Kurse njerëzit ka kampanje antivaksinale të cilit i atakojnë këto vaksina, jo janë kështu, jo janë ashtu, mirë po tek ne efektet e vetme prej vaksinave janë një skuqje e lehtë, një temperaturë me 24 orë dhe dhimbje në vendin aplikimit. Domthonë, tjera komplikime prej vaksinave nuk ka. Kurse prej mos vaksinimit pasohet janë shumë më të rënda se sa prej vaksinimit. Kisha të cekë se, do më thonë, vaksinimi duhet të shtyjët apo jo. Do më thonë, vaksinimi shtyjët, do më thonë, edhe të regojnë edhe kur të shkosh për vaksinim, ka një kontrol para vaksinimit e cila të regojnë mund të merë apo jo vaksinën. Të fëmijët të cilët ka ndë një sëmundje akuzit, ndë një infekcion akut, të këto fëmijë vetëm se shtyjët vaksinimi, dhe risa tjetë organizmi i shëndosh dhe mos ketë një infekcion çfarë do kohë, qoftë ai virusal apo bakterial. Kurse tek fëmijët e shëndosh pas aplikimit të vaksinimit, ato fëmijë, domethënë imuniteti pak mund t'i dobësohet, mirë po jo deri atë gjendje që të sëmurën ose diçka që i lidhin. Doktor Arkan, jemi në fund të emisionit kësaj radhe, disa këshilla në adresë të shikuesve të emisionit Provita, edhe si mjek në shtëpinë e shëndetit, po gjithsesi si shumë shpejt pediatër. Shpresoj. Nga se jeni specializant, domethënë edhe besoj se shumë shpejt do të specializoni, por ajo kjo s'do të thotë se ju nuk po i trajtoni fëmijët, ndoshta me mikqyrje, po megjithatë ju i kontrolloni dhe i trajtoni në klinikë apo jo. Normal. Sugjerimi i parë apo apeli i parë ndër të prindërit është mbajtja e higjienës personale. Do të thonë larja e duarve e refuzon apo e ndal çdo infeksion, për shkak se çdo infeksion fillon prej duarve të fëmijëve, se ai fëmijë me ato duar normal çdo send e fut në gojë dhe nuk kemi kontroll 24 orë, nuk ka kamerë që do ta mbikëqyr fëmijën, ashtu që mbajtja e higjienës personale është efekti më i mirë për mos infektim fëmijëve. E dyta, do të thonë pas çdo infeksioni nuk është patjetërsueshme të vrapohet, do të thonë pas institucioneve terciare, kurse mund të trajtohen edhe në kushte shtëpiake, pas këtyre këshillave që i treguam deri tash. Ndonjë apel posaçëm tash për fund. Kësaj radhe e kash, doktor, po, unë ju falemdroj që në datë kohë erdhët e mundësuat realizimin e këtij emisioni dhe shpresoj se shumë shpejt do ju kemi specialist pediatër dhe do jeni shumë më shpesh në emisionin Provita. Faleminderit që na mundësuat realizimin e këtij emisioni. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe çdo të mirë. Po, pra, shikues të nderuar, ishte kjo gjithçka që përgatitëm për këtë emision. Ne, duke ju falemdruar që na ndoqët dhe që edhe këtë hënë ishit me ne, ju le të takim të sërishëm të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëveqje.